Pavarësisht kushteve të vendosura, Gjermania shikon pozitivisht ecurinë e Shqipërisë drejt hapjes së bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Nga Lezhë, ku inspektoi nga afër investimet gjermane në këtë rajon, ambasadori Peter Zingraf vuri një afat 6 muajor që vendi ynë të plotësoj kushtet tona. Në fakt, unë mendoj pozitivisht lidhur me këtë, pasi nuk ka një moment fiks për konferencën e parë të antarësimit, mendoj që një afat realisht do të ishte 6 muaj, nëse do të shikonim të shkuarën në proceseve të integrimit. Brenda këtij afati mund të arrijet me gjëra të rëndësishme, të themi zënja pozicioneve në gjykata është në rrugë të mirë, edhe reforma zgjedhore nëse do të arrijë të ecim bar, besoj se do të jenë premisat e mira për të ecur me tej. Sa i përket krizës politike në Shqipëri, diplomati gjerman nënvizon se roli ndërkombëtarëve do të përqendrohet në ndihmën teknike. Unë mendoj që kjo është një detyrë e institucioneve shqiptare dhe partive politike shqiptare, sepse konsiderojnë në pikpamjen time nuk mund të kemi rolin e mbikëqyrësit ndërkombëtar në këtë proces. Sigurisht mund të bëjmë thirrje për kontribut sa më konstruktiv, sigurisht të japim mbështetjen tonë teknike sa i përket formësimit të reformës zgjedhore. Madje kemi paraqitur edhe propozimet tona të formuluar nga ekspertët tanë në formën e projekt ligjeve, por për sa i përket mbikëqyrjes dhe monitorimit ndërkombëtar, nuk e shikojmë si një detyrë tonë. Në 18 tetor, vendet e Bashkimit Evropian do të marrin vendimin për hapjen ose jo të negociatave për Shqipërinë. Bundestagu ka dhënë votën pro, por duke vendosur 9 kushte, 2 nga të cilat do të vlerësohen në janar të vitit që vjen.